E kjo është rubrika nga Hepsi, mezi s'presim me ardhë se edhe hojna ka pak, edhe bojna ka pak muhabet. E kësaj radhe pak ma ndryshe se zakonisht, sidomos ju që keni jetu jashtë, ju muni me ditë shijen e qëtij produktit të ri, që Hepsi gjithmonë me risi, me pika të reja, me ushqime të reja, me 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 tylefar shije të reja, e ma e reja është chili cheddar edhe chili chicken cheddar. Mos e leni pa e provu në krejt pikat e Hepsit. Jami qysh me duru tash me fol. Qysh jam unë? Ha? Nëse na dalin kështu trosha, copat e trosha. Po, po, po vazhdojna me ty. Unë e ty po kam qef me mi të fol me dikon. Santi, po të thirr policia në telefon, se ki problem të në policë. Edhe po thojnë, e ke parku kerrin keq. Na ke thonë që e ke hek për 5 minuta, po jonë bo 3 orë dhe hala është kerri aty. Duhet me ta konfisku lejen. Çka ju thu ti për mes Për mos me ta marrë lejen, qysh gjindesh, qysh bosh, qi ke mirë në telefon, që policia ka të thirrën menjëherë, shumë shpejt janë. T'i plasim në të bërë edhe një. Lele. Ja, se s'ka. Halo? Jo, no. Përshëndetje. Urdhnoni, Policia e Kosovës. Po? Po është mami një, më nëse në E që pak kapiten e kone keni thirra jo? Që ka knesës, lo? Qysh? E dita që një habit. E, e dita që një habit. Ka lidhën semafor, e kum lënë, që të të lënë kjo. Që që ta sheki se në nushin mbronë, dola. A u kun masi me pagesë pa pagesë? Për ndryshe për një mama kanë marrë leje. Por, zotin. E nuk e di ta. Po e di ti liroke. Tash kanë nxit na Shumë, shumë punë që tash më kanë dhënë. Edhe këto që ka janë për një 100 euro fort nervoz bëhet. Po lem të folin da që se. A të kë ka ndodhur? Të kam të vjen. Dhe shumë jam bo nervoza, se diçka meta në trafik edhe tash qa me bo aty me fol në telefon 40 minuta. Po se s'hec, hiç. Po, S'hec, me kry bile naj punë. Kam po. Kam po ata nale, thash e shkela, dikona e myta, dikona. Na ta një grejs. Vetëm zot. Qëre, Po për i një me kemi u shumë, bona nervoz, e je bo nervoz. se çdo respekt për policinë tonë, mirë që janë, në çfarë do situata, po. Kanë mujt me ta falë. Po kanë mujt, po e vërtet, Kanë mujt me ta mujtën. falë. A den? Më janë thy. Lejen le të ma kthejnë. Fal ati, fal këti, fal ati, fal këti, unë sillna tepër mirë me ta dhe do me thonë shumë rrallë, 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 edhe më nalin, edhe më dënojnë, po edhe ti nuk je asi që që shtyesh me ta, po qysh do koftë, duhet me pas shumë kujdes. E vërtet. Se janë janë bo edhe shumë mëre, që ta trit. Po. Ka 12 veta të nalin. E mos dalim pi teme, çka ka për mu Nur, e ki dikun ti një, një flet, lexoma kush ka me më thirr mua, kon ka me thirr unë. Robert ke met në lift në katin e 7 edhe s'po të hapet dera. Kon e thirr me të bo zgjidhja. Se ty që të pas ka ndodhë në policia që të ka nalë edhe po lidhet me këtë thirrjen edhe mu më ka ndodhë që ta shumë frikë, do më thonë para 3-4 dite, ko met 45 minuta, minus nish. Do më thonë minus nishi në garazhat, po që ky minus nishi është i, i bllokum në qatë building, në qatë ndërtesë. Se s'ka aty parkim. Veç minus dyshi është e, aktiv, e, në përdorim. 45 minuta, do më thonë, minus dysh, veç t'ish nalë pak ma poshtë, lifti ma poshtë, nuk ka valë. Nuk ka valë. Jo, jo, a di kur ishim pona? Për 8 mars, që mjekë në në, dhe qëtu. E qa bo me Me një vi, aty të valës, jo po të cipkës. Pasha shpirtin e nonës ta në Vranjevc se kom shpinë. U vonojsha për muzikë, ka ardhi shkreti unike, hypke në atë liftin tjetër. Shkon nalt, shtrip poshtë, tap, tup, o, s'po qelet, pse është e bllokume që ky minus nishi. Se këto tjera ti qelin me një farë qelëse kanë ata. Mas 45 minuta, o pasha, fmit, s'mojsha, thash. Veç të kish qellu naj grua, naj fmi, ose, ose, një shok që e kom mos n'ja përmeni emrin, se u bo tepër me qëtë lirakun, ai ka fobi. Edhe vetë na pas ka bo qëto, kështu që më ka, më ka ndodhë për një me. Kon e kisha thirr, mirë mbajtjen. Thirre kondushtin se veç me mbajtja është përgjegjëse. Po, pasha shpirtin ose, apet kemi ta, po, vallajn. Ma kanë regjistru numrin. Po e di belo që janë dy lifta, po qaj, po qëllon ka temin, e shtypa minus dysh për me shku te keri, në shtatë shumë qaj. Si e këtu, a? Ku? Ah. Ani den, s'o problem, të honën po ktheka, së, po. Ja, po ta me knu e premtë është, ani. Këta të hepsit, a? Jo, bosh që mujnë me pru këta të hepsit, ta, edhe liftin ta qelin, dash me ditë. Hajde, mos tani se po bëj e gore se në shtatin kat jam i bllokum. Natën e mirë. Mos e gjëna, mos e s'pshtojnë, mas ne. Mos e s'ma qelin. Je, ku që kesh të thonë ti të mbirë, po jo se s'vjen ma një mo. E, që tash, e që tash, është ai vici. Jo, kallzoj nesër. Roberti për Norën. Nora, po të thirr Rene në telefon. Edhe po të thot, mam, po të shoh në televizor që ke shku musafir te babi, pse s'më ki thirr edhe mu, ti e din qysh kom qef me ardhë, plus ju kisha imitu dyve, qysh imiton, qysh ju kishe përgjigj, domethonë qysh kemi përgjigj, Renki është tu të thirr, le edhe pak, bënë nervoz që në të qartë në të mirë. Ja, lajmëro se. Alo, Rene, uh, tash është vonë, mami, është late night show edhe nuk mundesh me ardh ti, po kur ti bëjsh 18 vjet, vjen te babi. Edhe një unazë që ta ka ble babi ta ruj, si dihet, po Edhe mos na mos na imito shumë. Kështu që dojmë shumë, uh, kur të rritesh, vjen te babi në emision, të merr mami në koncert, ma mirë, le babin. të duam shumë, love you, bye. Bab, nesër ku me të marrë babi. I love you. Jo, bre Norë, që na ke lodhë, pasha Zotin. A bën me knu edhe një, a bën me knu edhe një, kësha edhe në kje ka liv. Me kjo, Norë. jo, u knasa dhe unë. Ishte knaqësi, do me thonë, kjo është late night show, edhe këtu bohen do vica në fillim e sene, po me musafirt na jemi musafirin kur të thirr te shtëpia ti dush me prit mirë. Kështu që gjithçka ka shku në rregull, faleminderit edhe njerë që ke gjetë kohë, priftë e mara e të shkoshin punë qashtu qysh ke pas qef ti. Faleminderit uh, për ftesën që uh, pretët kaq mirë, Bendi me, me përcjelljen e mrekullueshme, Faleminderit. Santi si loqk, për Robertin mos po folim hiç. Veç e prish. Edhe i përshëndesim krejt shqiptarët kudo që janë edhe që po na ndjekin. Mua. Përveç Renes që e përmenëm, mamin, Bledin, Erën, Nitën edhe krejt fansat e Norës i përshëndesim. Diaspora, shifemi mos e lëni pa ardhë se për krype kemi na pa juve. Ju duam shumë, Klan Kosova, robi plakët këtë vet.